Shiku se ndëruar, jemi këtu në një fitness në hapsirë, kështu natyrë. Kjo gruja em, Lulja, u tranu, po thëtë ja ki me hukë në kilogram, ja, si thonë vetini. E më ka pru këtu me bo kësi hartës klekash, kësi ushtrimesh. A fole balë? A keni dikush në ndimë, mos të maltretuar në që shtu qysh mi hukë një 10 kilogram si shpejtë. A di kështu dyqyrë, rap tap! Edhe me shku. A fole balë? Po. Hajde hëp tash. Ku me hype? Qatë? Po. Në qysh dohet këtu? 150 copa mi bo bajski. Qështu da? Jo ashtu, jo ashtu. Një kom për para një për mas. Qa ashtu? Hajde, hajde. Po, po, qka ja i ka? Hajde, hajde, ma shpejt, ma shpejt. Qa ashtu ajo ato si fmi? Ka dole më zbërtit, më së më maltretat ashtu. Hajde, hajde, jepi, jepi. Shpejt, shpejt. Shpejt, baski, shpejt. Ajde me ti me atë biciklo knaqe. Jepi, jepi, baski. Unë marrëve natyre me burë 100 kila. Lej fmi në rahat, po jepi. Plak, mi më lej moraj. 20 kila me gjithë biciklo kështë. Hade, hade, ma shpejt, ma shpejt. E sa do të me bërë qëtë? 150 copa kemi bu. 150? Po. A i kënë gjithë? Tu i në gjithë, jo, mëne. Sa, di zë ku jë mërë? 30. Veç? Veç, hajde, hajde, graj, graj. Jepi, jepi, hajde, hajde, hajde. A ka me nëjë tjetër diska se që ke fëtë mënejka? Që ka dhe qa tjetër, hajde. E që me bërë ato? Dill në ato, hajde, hëp, hëp. Ja, jo qysh? Hajde, provaj e qysh, këqëre. Kuku! E qysh në të është? O, shpirë, kjo pëtë në gjithë kamerë pirani? Jo, jo, qëto të di? Tjetër në një. Qa është? Ajo është musil, rujo. Qa është? Uhu! Kjo për ti nëresh ka kuka. Kjo për të për zdrelë ka. A të në qëtërën? Qëllën? Qa to? E kjo që ishë? Ullo atë. Qështë? Ja, dëllë qëtërën, qëtërën dëllë. Qështë? Dëllë qëtërën, dëllë. Qa kjo për groshta? Është për burra. Që ti kam të atë? Po e që kam e bota? Jepi për mas. Qa ashtë? Që që pashkaj? Kësë pas ka më mojt, heq. Së ki nevoj më mojt, që për mas i kja tu më mojt? Qa atë? Qa ashtë? E sa kështë të dhetë? 50 copa. Po, po, shrafta për më kalëzë diqka. Qa? Ndash për më dhëmë dhe vëllënet. Hajde. A kimi në qitë pite për dorë kësë? A t'kan lënë më remet, e për qatë prunë anë e këto, e për qesë pite për dartë, e këmë prunë i hikë 10 kila. A në dhe këto, të i hupi kalorit atje i fitaj. Po, dhe që shjaj, për qa, për t'bju në këto? Ka më zi me hupë, në veç me hupë. Dhe që ka do të me fitu? Ja, s'ka pite, ke kry pite. Deri sa ti heksh, dikon 10-15 kg, s'ka pite. Gjo ma në një s'ta hupë barku, si s'ke kom për ti me t'ka. S'ka lidhje Ndja nuk ka veç për barkë. Qysh me s'ka? Time out. A po do me pëshu pak, e? Po. Pse, baski me pëshu pak? U lodha, a? Normal që u lodha. S'ka më lodha, s'ka baski, jade. E ku me këto, shajtë qenë? A s'ka ja për këto? A, dhe cila është për barkë, baski, me së gotë. Ma s'kimi su gota dis larë për barkë, hajde o ati më shtre. Ku? Shtrajo? Shtrajo. Hajde ta, shepi me barkë për pitë. Qa ashtu? Ha? Bravo. Ku që pati bëjka muskuj? Hajde, hajde. A da është për barkë që? Stajki për barkë. Ma s'ki si për ndihë? O, panina, sikur... Sikur i lënum! Ku serios e shpirë që ka pa të betka? Qaja ta hek barko? Kje qëta mu emshtë? Qaja ta hek barko, na përdove hek barko? Prej ta shetutje, më nxes je këto i pare. Shumë fa ndisht. Bura, runu më si përne 100 kila, sikur ne... Se shpirë të kom jo dal di të eqni. Jo përshëndesë.